Ndryshe nga protesta e disa ditëve më parë, ku aktivistë shoqërisë civile, në përpjekje për të prishur rrethimin për parkun e lojërave tek Liqeni Artificial, u përleshën me policinë bashkiake. Këtë herë marshimi i tyre ishte tërësisht paqësor. Rreth orës 10:30 të mëngjesit të së dielës, aktivistë dhe qytetarë me fidanë në duar e nisën marshimin e tyre nga Parku Rinia drejt Liqenit Artificial. Rruga drejt parkut të lojërave tek Liqeni u shoqërua edhe me muzikë. Parku i lojërave rrethoi nga policia bashkiake, e cila nuk i ndaloi aktivistët dhe qytetarët të futeshin brenda rrethimit për mbjelljen e fidanëve. Simbolin e pemës për njëri më të pasur, për një Tiranë më të mirë. Në mbjelljen e fidanëve dha kontributin e saj edhe kjo shtetase nga Japonia. Pas simbolon fidanët, nuk arruan të përsërisin edhe një herë kërkesat e tyre për kryebashkiakun Erion Veliaj. Duhet që bashkia urgjentisht të ndaloj punimet, të hapë një debat publik, i bëj thirrje prokurorisë rreth parë të marrë masat për këtë që është bërë dhe pastaj mbasi të hapet debati publik, ka 1000 variante tjera se ku mund të bëhet një kon lorash, po këtu në mënyrë kategorike jo. Kjo nuk është një hapësirë prej këndi lojrash, nuk është një park lojrash, por është një hapësirë dëfrimi e cila ka beton sipër dhe ne nuk duhet lejojmë që toka dhe niveli dhe sipërfaqja e kësaj kodre në parkun e Liqenit të kthehet ashtu si që duan pushtetarët tanë. Për rreth 2 orë, aktivistë të shoqërisë civile mbollën rreth 100 fidanë në parkun e lojrave tek Liqeni Artificial.